bi dhe bia. Unë dua t'ju inkurajoj sonte nëpërmjet këtij mesazhi. Se ndoshta ty të ka dalë përpara gjigand e shkuara jote. Ndoshta ai person të cilin ti ke shpresuar se të don fort. Ai person të ka zhgënjur aq keq sa ti ndjesh totalisht I drobitur. Ndoshta ndjesh I shkatëruar. Edhe duket që shkatrimi dhe rënimi që është në ty është I pari parueshëm. Edhe ecë në rrugët e këtij qytetit apo ku diun se nga mund të vish sot I tillë. Në zemrën tënde dikun thellë ti beson se Jezusi është Zot. Por ti je një person që ecë I rënuar. Dhe çdo gjë që është rreth te të duket e pa shpresë. E çdo gjë që të rrethon të duket si gogol. Po unë dua të të inkurajoj sonte, dua të të ngrej në emër të Krishtit. Në emrin e atij që në fakt rënimin tënd, shkënjimin tënd, poshtërimin që tash bërë, mori mbi vete në kryqin e Golgotës. E çoi në therr dhe doli fitimtar duke thënë kushdo që beson në mua, shkënjimi nuk ka më vend. Rënimi nuk ka më vend, poshtërimi nuk ka më vend, sepse aty është vendi I fitores time, thot Zoti. Në atë fush, ku Goliathi e sundonte, në fakt ishte vendi fitores e Perëndis, por qëndronte me pa drejt një gjigant. Deri në sa Perëndia solli një bari I cili mu në mes të kësaj fushe riktheu territorin që I përkiste popullit të Perëndis. Bi dhe bia, gjigandi mund të të ketë pushtuar territorin që Zoti ta ka dhënë ty, por ngrehu në emrin e Jezus Krishtit, ngrehu në emër të Krishtit, dhe thuaj në emrin e Jezus Krishtit gjigandi, sot unë ty do të rëzoj për tokë. Në emër në Jezus Krishti gjigan unë sot, do të të bëjt cop-cop dhe ti nuk ke më vend në këtë teritor, se ky është teritori që Perëndia ma ka dhenë mua dhe unë jam sundimtar I këti teritorit dhe unë sot gjigand. Do të rikthej sundimin bi këtë teritor vetëm në një emër, në emër në Jezus Krishti, në emër në ati personit gjigand. Që të mundi në kryqin e Golgotës, në emrin e ati personit gjigant, që në kryqin e Golgotës, ai mori të gjithë pushtetin tënd të kësaj bote që mund të kesh. Në emrin e ati që këtë pushtet e mori dhe qoj në ferë dhe doli fitimtar gjigant, dhe unë sot shpal fitore në emër të Krishtit. Haleluja! Bi dhe bia, ne duhet të kuptojmë atë që Zoti në fakt na ka ofruar ne. Në qoftë se vazhdojmë duke lexuar Biblën, tek veprat e apostujve, I morën dishepujt e Jezusit, dhe I thanë, u lan urdhër atyre, mos flistin fare, dhe asë mos mësojnë në emrin Jezus. Por Pietri dhe Gjoni, duke u përgjigjur atyre, thanë, gjikoni ju. Nëse është drejt para Perëndis, ju dëgjojmë më shumë juve, se sa Perëndin. E mund të të ketë ndollë që njerëzit tënë, ama balti me atë Zotin tanë, sa herë që ule Zotin, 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 ledhe që këtë punë se, ka dhe gjana tjera ma seriose se sa Zoti. Në fakt, për djalin, ka më seriose se sa Zoti.
je ti, jam unë. Dhe kur ne e mbyllim gojen, ai ka përgatitur kurthin e rrallës për mua dhe për ty. Edhe këtë bën, mbyllni gojen, bollni këtë Jezusin, iku ai. Mbaro historia e tij. Edhe Pietri me gjonin thot. U ngritën përpara tyre duke u përgjigjur tha, "Gjikoni ju. A është më mirë të dëgjojmë ju apo Perëndin?" Në fakt, Pietri dhe gjoni po përballeshin me një moment shumë të vështirë në jetën e tyre. Sepse ishte me të vërtet fuqia e frymës së shenjtë në atë kohë, sepse shumë pak më përpara Bibla tregon që fryma e Zotit erdhi, i mbushi të gjithë dhe Pietri u ngrit në këmbë, filloi të predikonte ungjillin e Krishtit dhe Bibla thot ungjilli i Krishtit që u predikua i shtoi kishës mbi 3000 njerëz. Dhe ky Pietri tashmë del përpara gjykatësve të asaj kohe dhe i thon mos fol më në emrin e Jezus. Por Pietri kishte parë fitoren e Jezusit. Pietri kishte parë se si ai e kishte mundur vdekjen. Pietri në fakt, që të mos i kalojmë historisë tij se tregojmë në një natë tjetër, Pietri në fakt e ditë eksaktësisht sa fuqi kishte ai. Dhe ai kishte kuptuar vetëm këtë. Në emrin Jezus, ai kishte një fuqi që ishte më i madh se fuqia e çdo gjë tjetër. Ai kishte parë veten që ishte totalisht i shkatëruar pa këtë emër. Prandaj u ngrit në emrin Jezus e tha, "Shikoni tha, gjykojini ju. A është më mirë të dëgjojmë juve apo Perëndin?" Bidhe bia, a është më mirë të dëgjojmë djallin, demonet e tij apo të dëgjojmë Perëndin? Nëse duam të dëgjojmë Perëndin, fjala e Zotit thot, Jezusi thot te Gjoni kapitulli 16 që lexuam më përpara. Ju thot, nuk keni marrë, shiko çfarë thot, dhe atë ditë nuk do të më pyesni për asgjë në të vërtet. Në të vërtet po ju them se çdo gjë që ti kërkoni Atit në emrin tim, ai do t'ua jap. Çdo gjë që do t'i kërkojmë, ai do t'ua jap. Erdhi një person para një javë dhe më kërkoi të lutej për diçka. E dini, gjëja që më kërkoi për të lutur ishte gjëja më idiote që kisha dëgjuar në jetën time. Dhe isha gati të i thonë, ej, edhe Zotin tha mu, ej, e kërkon këtë lutje në emrin tim. Mund t'jetë idiote, mund t'jetë kotë për paratet, po për paramet, tha Zotin, nuk është kotë. Ndoshta ne mund t'na duken disa gjëra, ashtë parënsishme që ne duhet lutemi. Por në fakt, ne duhet të lutemi. Ne duhet të lutemi dhe të shpallim në emrin e Jezus Krishtit. Përsëri tek veprat e apostujve. Dhe si thirrën ullan tjetra, vazhdo të lutem, pjesa tjetër veprat, veprat e apostujve 3, kapitulli 3, vargje 6-8, është Pietri dhe gjoni përsëri. E është ai lypsi atje, i shtrirë, i paralizuar. Dhe ata kalojnë, dhe Pietri tha, dëgjoj, thot, unë nuk kam as ar, as argjend, as ar, por atë që kam, atë po të jap. Në emrin e Jezus Krisht Nazaretasit, ngrihu dhe ec. Dhe si e krapi nga dora djathtë e ngriti, dhe në atë qast ju forcuan këmbët dhe nyjet. Dhe me një të hedhur, hov, qëndroi dhe filloi të ecë. Dhe hyri me ta në tempull duke ecur, duke u hedhur e duke lavdruar Perëndin. E dini, a ju ka qelluar që tjeni duke pirë kafe edhe vin, ca kalamaj dhe kërkojnë para? Apo në semafor, e dini çfarë gjë më lehtë është t'i japësh para këtyre njerëzve. Por ne,
jemi zgjedhur për të dhënë diçka tjetër. Ne jemi zgjedhur që të japim emrin e Jezus Krishtit. Atë emër që është përmbi çdo emër. Dhe në fakt, Pietri I thot, unë nuk kam as argjend, as ar, por atë që kam, atë po të jap në emrin të Jezus Krisht Nazaretasit, ngrihu dhe ec. Kjo bot nuk ka nevojë për argjendin dhe për pasurinë ton. Kësaj bote bi dhe bia I mungon emri I Jezus Krishtit. Dhe ne jemi ata që Zoti na ka zgjedhur për t'ja dhënë kësaj bote, për t'ja ofruar kësaj bote. Ai person ishte I paralizuar, ishte një gjigant shumë I madh për ata. E shumë herë ndoshta ne ndodhemi përpara situatave të tilla duke parë njerëz që janë me smundje që doktorat kanë thënë janë të pashërueshme. Apo njerëz të cilët ne I shohim që natyrën që kanë janë absolutisht njerëz të pariparueshëm. Apo situata në cilën ata kalojnë duket një gjë e krejt e pashpresë dhe çdo që të bësh, çfarë do që të thuash ka marr fund. Këto janë gjigantët që ne përballemi çdo ditë. Po Zoti ne na ka dhënë një emër që është përmbi çdo emër. Dhe ai është emri I Jezus Krishtit. E ne duhet të shkojmë me këtë emër përpara dhe përballë çdo lloj gjigantit kësaj bote. Dhe kemi për të parë se nuk jemi ne ata që do sillim fitoren. Se fitoria është vetëm në një vend, në emrin e Jezus Krishtit. E kur ne përdorim atë, fitoria është e sigurt. Një duar tërkitje Zotit të gjithë fort. Unë besoj se fjala Perëndis e bën të qartë për secilin nga ne. Dhe për shkak të kësaj, unë dua t'ju sfidoj sonte të gjithëve që të kemi besim se ne kemi